Mirë sa u rikthyet në pjesën e dytë të gatimit për ditën e sotme, me Florencën jemi duke sjell dy propozimet e kësaj të premteje për drekën tuaj. Shpresoj të jeni duke na ndjekur sepse propozimi i parë është shumë i mirë dhe i thjeshtë dhe ekonomik, me thënë të drejtën, sepse po gatuaj me sardele dhe sardelet ju dini shumë mirë që është lloji më i lirë i mundshëm i peshqve që mund të gjeni. Ndërkohë në ekran keni dhe recetën. Sardele në furr, po bëjmë si propozim të parë, duke përdorur 1 kg sardele, duke përdorur gjithashtu 1 kokër patate. Njëkohësisht, po përdorim spec të kuq, qep të njoma, hudra, djathkaç kavall të grirë, kërpudha të konservuara, pra në kabanos, dhe 4 vezë, 1 limon dhe erza të ndryshme. Tani, përpara se Florenca të vijoj, t'ju them ç'kemi bër, për gjithë ata që mbase ka nga ata që mbase sapo kanë hapur dhe ne. Pa. Ku ishit? Ju kërkoj llogari tani. Ku ishit? Pse ka gjuhon, se bëj shaka. I kemi filetuar, pra sardelit, kemi hequr vetëm kokat, sigurisht, dhe pjesën e kurrizit. Edhe kurrizit. I kemi shtruar në tavë, i kemi hedhur limon, pak krip dhe vaj ulliri, i kemi vendosur për të marrë një pjekje fare të lehtë që kam përshtypin është drejt përfundimit. Po, ja, dhe sa të bëj gati argjën, nuk e dori. Ndërkohë, përveç kësaj, ne kemi bërë edhe patatet, kemi vendosur edhe qepin e kemi kavërdisur bashkë. Tani pora 4 vezët me tel. E vura re, këtë detaj. Me tel. Me tel, Alban. Do thonë në ju, Alban, që shky muhabet. Po sepse Florenca e ka shumë praktike, si çdo mama e mundshme shqiptare, që të bëj këto përzierjet me piru, për prakticitet. Dhe sa herë është me piru, unë i them telin. Dhe më pëlqen me piru. Dhe sot e kam marr telin. Po, edhe tash. Për të ma bërë që i filmua. Prajmë 4 vezë. Po, pa krip Alban, po hedh kërpudhat këtu. Po, ku kemi kripën e ve? Aty e ke këta si bojqiel Alban, lartë. A, po. Ta hedhëm krip? Po. Sap. Do më. Mjafton, hajt. I hodhe krip sardeleve kur fute në furja. I hodhe mirë. Okej, jemi në regull. Pra ndepra e hoqa. Po, okej. Do edhim djathin ka qkavall. Po shikose, dhe djathin ka qkavall o ka krip? Ka krip, po. Pra ndaj po tërgoj është akështu i matur. Specin e kuq. Ky nuk ka krip. Êshtë speci kuq i ëmbël. Do edhim piper. Edhe koliandër. Edhe koriandër. Pak do edhim. Koriandër? Po. Është shije fort koriandër. Po pra pak, kështu që 3-4 kokra sa për të lëshuar aromën, Alban. 3-4 kokra. Të shtrydhim dhe limonin. Limonin. Okej. Këtë kungulli s'ka lidhje me këtë recetën, a? Jo. E kemi për pastaj. Ja, Alban. Dhe u përbëhet masa. Masa është gati, do t'ja hedhim tavës që do nëzirim nga furë dhe t'a fusim prap në furë. Po patatet në qepën? Po pa tjetër, këtu brënda. Aty brënda? Oke, jo, thashtë se mos du i bësh me shtres. Jo, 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 aty brënda. Ti e di që pyes gjithmonë, për siguri. Jo, jo. Qepa me pataten gjithmonë shkon shumë. Kam thënë, patatja është edhe bukë dhe gjellë. Po. Se kam thënë unë gjanëm, e kam thënë të tjerë para me, e po unë e risjel në pëmondje. Ta sjel tavën unë, ta nëzirë? Po. Sepse ajo e ka marrë një pjekje dhe po gatuhet në fakt. Mërë Alban? Po, po. Ja të dali avullë, se nga bënë syzet avullë. Po. Pra ndaj e bëja të gjënë presë. Ja, shiko, sa janë bërë gati ato dhe ashu konsumohen. E vërtet. Dhe i shtojmë. Dhe do të nivellojmë, sigurisht. Pa tjetër. Oke. E nivellojmë. Dhe është gati për të vendosur në furë. Për të vendosur në furë. Sa ko do të alëm të piqit? Ani kujdes është në zetë.
Jo, prit. S'qe ka shumë nxehtë. Oh? Do ta lëm të piqet sa të zeja të cipën, po në 180 gradë mos e rrit temperaturën në Alban. Mirë? Sepse digjet sipër dhe nuk piqet pastaj nga brenda. Okay. Mirë është të gjitha tavat të rrin të piqen në temperaturë mesatare që të hynë në brëndësi pjekja. E kuptoj. Pra praktikisht për rreth kam përshtypjen unë 20 minuta të bëhet? Po. Them se besoj po. Se po se janë gjysmë të bëra. Janë gjysmë të bëra vërtet. Po. Domethënë, patatja dhe qepa janë kavardisur, pra kanë marrë një pjekje. Pastaj kërpudhat janë të konservuara, pra kanë kaluar një proces gatimi. Ndërkohë që dhe sardelet ne i vendosëm në furrë dhe u poqën pak, pra morën një shkallë të pjekjes së tyre. Po të ishin kërpudhat e tjera, të freskëta, do t'i kalonin bak me patatet edhe me qepët. Shumë mirë. Dhe do bëhej një recetë e tillë. Unë dua edhe një herë për ju të dashur miq dhe për ne, pse jo, të shikojmë pak grafikën. Grafikën e cila do ju informoj për të parë, për bërë si që ju duhet. Ja tek janë. Sardelet në furrë. Kemi përdorë për të realizuar këtë recet 1 kg sardele, 1 kokër patate, të cilat, pra sardelet, po e them, i kemi filetuar, kemi hequr kurrizin, kemi hequr kokën dhe i kemi shtruar në tavë, ndërsa patatën e kemi prerë në kubik dhe e kemi kavërtisur. Kemi përdorë spec të kuq, pluhur, jo djegës, sigurisht, të ëmbël, pra, qepot i kemi grirë në rende dhe i kemi hedhur, i kemi kavërtisur bashkë me patate, bashkë me hudhrën të cilin e kemi grirë, pra, dhe e kemi kavërtisur. Djath kaçkavalli grirë, kërpudha kavanozi të konservuara, 4 vezë, 1 limon dhe erza të ndryshme. Pa janë bërë, kanë qënë 3 proceset të ndryshme, që do të thotë, procesi parë kanë qënë sardelet, sfiletuar, pastruar, etjere tjere. Ndërko, i kemi vendosur në tigan, edhe qepon, edhe hudhrën, edhe pataten për të kavërdisur me vajolliri, sigurisht. Ndërko, në kraun tjetër, kemi bërë përzierjen e kërpudhave, me erzat, me kripën dhe me vezët. Ndërkohë që Florenca e vendosi sa të bilbilosësh ti more djalë. Po, e kuptoj. Ta, unë, po, vazhdoj me punën, se ti këtë punë ke në fund të fundit. Ke këtë punë, ke të merresh me llafe, të flasësh. Tani, kemi propozimin e dytë për ju sot. Kemi një tjetër recetë. Kjo ka qenë java të cilën ne ja kemi dedikuar para dhënjes, se unë e di që javën tjetër të gjithë do merren me kungullin, se është edhe Halloweeni dhe Halloweeni ka si simbol kungullin, dhe çfarë bëmë? Ne them, okay, një javë përpara do ta bëjmë. Pse jo? Dhe gjithë javën ne kemi patur kungullin nga një recetë me përbërje kungulli. Dhe sot do kemi recetën e fundit me përbërje kungulli. Çfarë do bëjmë? Një gliko me kungull. Një gliko me kungull. Tani me të drejtën, unë nuk e dija që kungulli mund të bëhej gliko. Po, bëhet Alban, bëhet dhe ai i jeshili vogël, jo ky që ky bëhet e bëhet. Me vërtetë? Po si jo. Sa të rosh do. Po edhe qepa bëhet gliko Alban. E di, po kungullin se kisha hasur. Domatja. Edhe qepa më zhduko shumë e çuditshme. Po pra. Kur e kam parë? Alban, po. Në tenxhere do të hedh një gotë ujë dhe dy gota sheqer. Po. Që mund t'i hedhësh? Gjalpësh. Një gotë ujë dhe dy gota sheqer, mund t'i hedhësh? Një gotë ujë. Dy gota sheqer dhe kam futur brënda dhe një shkop kanela. Po, ka shumë sheqer? Po, po një qik do ngellet aty, Alban. Jo, mirë, nuk e di, ti. Po. Kjo të bëhet si pun shurupi? Po, shërbet. Shërbet? Po. Mori, mulla, jo, në rrasin konkret është more kungulli me shërbet. Shohim pa grafikën. Të shohim grafikën dhe diskutojmë pasaj pa tjetër. Po. Për përbërësi që do ju nevojiten për këtë recet, për një gliko me kungull. E dini, është një alternative mirë, është një gjeve qante, thjeshtë, shumë. Do ju duhet një gotë ujë, do ju duhet dy gota me sheqer, 250 gram kungull, një lugë mjaltë dhe kanel. Kaq, ju betohem që duhet vetëm kaq. Se ndo njëherë, thone, oh, seriosisht, me kaq pak gjëra do gatuaj unë. Po, do t'a bësh gliko. Mjaltin do t'ja edhim në fund. Në fund. Kjo do qëndrojnë do pak? Jo, mund konsumohet e direkt, dashu. Eh? Po, mirë është të ri, por konsumohet dashu direkt. Vetëm tëftofet pak, mos digjemi. Mirë, kjo është kjo, normale, nuk diskutohet. Unë qa nuk kam parë, do më thënë nga reçelirat ose nga gliko, me thënë të drejtëm. Lojët të ndryshme, me gjitha të kungullin, të mos gënjej, të tregojmë se ke provuar. Jo, nuk e kam provuar, nuk e kam hasur. Ja, provuaj sot, Alban.
do ta provoj që kemi atë, po sot është sfida më e madhe është për të ngrënë atë tavën. Na duhet edhe një çik verë. Një shishe verë, e bardhë, e mirë. Patjetër, Alban. 180 gradë. Si të duket, ka marrë në një bulzim? Jo, akoma, është herët akoma, se ne sa e futëm. Do dhe pak kohë, kam përshtypjen unë. Këtë kungullin, Alban, po, më thuaj. E kemi kaluar pak në një valë. Po dalohet, që nga gjyra, dalohet, me gjitha të mirë bënd që e thua, sepse duhet të thënë. Duhet të thënë. Që duhet gatuar pak. Pak. Në një ujë të përvoluar e fut brënda kungullin, edhe i jep një valë. Super. Ja t'ja heqim pak të lëkurën që i pas kam betur këtu. Nga qërimi. E disa e vështirë është të qërosh lëkurën e kungullin, sidomos të këti portokalis. Është shumë e vërtet. Kungull oranjë quhet kë. Portokalli. Portokalli. Ose mund të quaj unë kungull plot me beta karoten. Po, tani për shumull duke të mamë si kur është karot. Asë dhe të regojtë sa sekrete për karotën, vetëm pas pak. Se karota është element shumë i rëndësishëm. Alban, unë nuk po e presë këshu të vogël, po e presë në copë si lokum. Okej. Që të shiojmë... Që të rije plot? Po. Okej. Se është gliko? Po. Zona që bën glikot më të mira? Është përmeti. Përmeti. Këshu thonë. Po. Jo, dhe i bën. Edhe i bën. Dhe i bën. Po. Them unë këshu thonë që mos të më gjelozojnë zonat të tjera. Po. Se dhe zonat të tjera bëjnë. I bëjnë Alban të gjithë. Tani i bëjnë të gjithë. Glikoja është një recet. Shiko, në historinë e njerëzimit, njerëzit gjithmonë janë munduar që të gjenë mënyrën alternative për të ruajtur produktet që t'i kenë gjatë gjithë vitit. Dhe glikoja është një ndër këto forma, pra kështu ka lindur praktikisht nevoja për t'a patur si produkte dhe për t'u ëmbëlsuar. Ose tharja, ose, nuk e di, ka disa mënyra, edhe ruajtje në krip, ka qënë dikur, pra ka disa loj mënyrash që njerëzimi për të ruajtur, se s'kanë qenë frigoriferët, dikur dhe nuk kanë qenë këto stimulanta që mund t'i kesh kur të duash produktet, për të ruajtur produktin që ta ndjente, ta kishte në shtëpi sa më gjatë jetë e mundur, gjente mënyra që t'i kishte. Në base edhe pak më ndryshe, por ama t'i kishte. Glikoja, ruajtja në krip, tharja, të gjitha janë procese për ruajtjen. Po. Tani e kemi gati, sa të vloj do 2-3 minuta vlim ajo, dhe do hedhim këto të vlojmë bashkë. Shumë mirë. Ndërkohë që presim që të vloj ajo 2-3 minuta, unë po ju them se elektroshtëpijaket, si gjithmonë që ne kemi në studio, i marim tek kuka. Dhe të njëtën zjedhje duhet bëni edhe ju. Pse? Sepse gama është e jashtë zakonshme, pra mund gjeni gjithë shka. Ta nuk ja u pretë mundja, përsa i përket elektroshtëpijakeve, dhe gjithë shka e qëfarë ju duhet për një shtëpi të komode, po përveç kësaj dhe dizajnët janë shumë veçanta dhe janë shumë të bukura. Mund të gjeni kolaj, jo vetëm fizikisht, por edhe online. Dyqanin e tyre online, të cilën unë e rekomandoj fort të jepi një klik, të futeni brënda dhe qikoni gamën e produkteve. Vetëm duke shkruajtur kuka.al, se unë e di shumë mirë që shumë për ju që jeni me smartphone në dorë në këto momente. Kuka.al është vëndi duhur për një shtëpi të mirë, për një shtëpi komode, gjeni gjithë shka që farë duhet aty, dhe oferta pa fundë. Kjo është e bukura e ofertave. Ofertat nuk kanë të sosura, dhe imaginoni, sa më shumë që shkojmë drejt festave, aq më shumë shtohen ofertat tek Kuka. I keni të shfaqura dhe diferencen midis çmimit original dhe çmimit të ofertës. Kështu që Kuka është një vend fantastik për të bërë blerjet tuaja. Shikoni sa të bukura i kemi ne këto. I kemi të zeza. I kam zgjedhur unë të zeza se ju e dini që mua më pëlqen ngjyra zezë. Jo vetëm e përdor për të fshehur kilet, por edhe më pëlqen ngjyra zezë, kështu që njësoj i zgjodhëm edhe elektroshtëpijaket tek Kuka. Por aty gjeni gjithçka, të gjitha ngjyrat e mundshme. Ndërkohë ti hodhe mjaltin aty brenda. Po. Në rregull. Hodha një lugë mjalt. Një lugë mjalt. Po. Ja të marri dhe pak valë, Alban. Presim që të marri valë. Pa tjetër, edhe do hedhim këto brënda dhe ato do zjejnë. Ndërkohë ne do kontrollojmë tavën. Më tha gurmazi. Më tha gurmazi. Se kështu është kur fletë shumë, po shuqyr që kam lajthizën, e cila më ndimon gjithmonë, sa herë më ngecët gjë në fyta, më meretja, ku di unë,
dhe e pi serbes, sepse në fund të fundit e di që jo vetëm po hidratohon, po po marrë edhe kripra minerale. Dhe kjo është e rëndësishme dhe veçanta e lajthizës. Lajthiza ka një proces pastrimi shumë efektiv, që do thotë hiqë gjithçka që është e dëmshme nga uji, që natyra mund ta sjellë, pra në një rër apo diun, dhe ruen të gjitha kriprat minerale. Duke ju bërë që të pini një ujë të gjallë, jo ujë të vdekur që mund të gjeni kudo. Që lajthiza është on top. Tani? Alban, unë po hedhë kunguj që e coptua. Po. Edhe do të marrin valë derisa të shteroj pak shërbeti. Dhe në momentin që shërbeti shteron, pra marrin një valë bashkë, trashët, lëngu, etjere, etjere. Atere themi që është gati. Oke, shumë mirë. Ndërkohë që presim këtë proces, unë do ju qoj, ose më sakt, do ju bëj një gjiro në për karrota. Po, do shohim pak një klip, i cili vërtet është i nevojshëm për të njohur, si çdo klip tjetër që ne sjellim, sepse sjellim produktet për të njohur ju, që i përdorni, edhe ne, pa diskutim. Të mos ngeleni vetëm tek shija o tek mënyrat se si ta përdorni një produkt, por ta kuptoni edhe se çfarë merrni kur e konsumoni atë. Karrota është fantastike. Levojt nuk janë budallënqe, hala i shu, se për shaka, djekim karotën. Lëngu i karotës, për shumbull, është shumë i shishëm. Shumë i mirë, shumë i mirë. Dhe ka shumë vlera. Por unë gjithmonë jam për shumbull, se ka dalë kjo moda e fundit që çdo produkt ta bëjmë lëngë, ta konsumojmë tjerë tjerë. Unë jam gjithmonë për konsumimin e produktit ashtu si që është. Edhe unë ashtu. Nuk më pëlqen fare, them se i humbin vlerat ushqimore, gjatë përplasjes këtyre thikave metalike, dhe unë them se ja përgjysmojnë vlerat. Përveç kësaj, sigurisht... Humbin dhe fibrat. Fibrat, kjo është rëndësishme. Fibrat janë një element shumë i rëndësishëm për trupin ton dhe për të gjithë sistemin ton digestiv. Kështu që është mirë që çdo produkt të ruaj ato vlera që natyra ja ka dhënë në fund të fundit. Edhe unë ashtu e mendoj. Fibrat, vitamina, gjithçka, dhe kur pritet çdo lloj produkti kur pritet, oksidohet. Dhe oksidimi s'është i mirë se i humbet vlerat. Kështu që keni parasysh këtë gjë. Kishim një kesh që konsumon të shumë karota, se karota bën mirë për sytë, bën mirë për këtë, bën mirë për këtë, edhe ha karota, do t'i që u zverdë në fiturë. Jo, nuk gënje, e. I tha doktorit, po, e kishe kaluar atë. Po, qka, pas ka ngën një fes me karota? Për dit, Alban, do shtrythe 2-3 kile karota, po. Një sekonda, një si shdo produkt tjetër, se duhet ta themi edhe këtë gjënë dhe kam përshtypjen të gjithë e din, por pse ja u rikujtojmë nuk bëjmë gabim, gjithë shka qëfar të prohet bënë dëmë. Edhe gjëja më e mirë dhe më shëndechme e mundshme që tjetë, bënë dëmë kur të prohet, ka gjithmonë efekt anësore. Edhe kjo e brëndja e syri. Ju po karotë. Shiko, e shkreta, kush e di kush i ka thënë, të prandaj të mund që du të kini kujtjes ku meni këshila, dhe ku i meni këshilat, si ka nga tra matra pasët, që ta bëjnë gjëvën, të bëjnë gjurë karote, më kupton, vërtet duhet kemi shumë kujtjesë, se duke thënë ti këtë mu kujtua jo historia, kur doli historia koronavirusit, fillim dhe filluan këto legendat urbane, po, pini raki, se mbyt, kurodhë, hudra, dhe mbaj mund që... Në urgjens, në spitali, ratensioni. Një zonje e cila përfundoj në spitali se kishtë ngrën hudra pa fund për të mbrojtu nga koronavirusin. Gjithë shka me karar. Kotë tuk e ka thënë populli. Gjela me krip dhe kripa me karar. Me që jemi të gjela dhe të kripa dhe të gatimet dhe të një sekcion gatimi në emision, këtë i vëmëndjen të krecetat. Unë dua në këtë moment të t'ju rikujtoj edhe njëherë qëfar kemi përdorë për të realizuar Glikon, e cila është duke uzjerë dhe vetëm pak du t'alëm edhe pasaj du t'a servirim. Glikon me kungull ne jemi duke realizuar duke përdorë një gotë me ujë, një gotë të plot pra me ujë, gotë ujë normale, dhe të njëtën mas, se mos më ngatroni ose mos më ndroni gotat, e njëta mas duhet gjithmonë, njëta gotë ujë, mbusheni dy herë të tjera me sheqer, ose me një nuk e ditë, dhe në bëni kombinimin që tjetë masat egzakte. 250 gram kungull, një lugë mjaltë dhe një shkop kanele. Tani, te kungulli, si shta dhe Florenca, është zjerë pak më përpara, pra e kemi vënë për të zjerë që të zbutet e të jetë i këndshëm, edhe i letë për të gatuar, pse jo, edhe i kemi vendosur bashkë që po marrë një valë aty, t'i edhe u një sy? Do të zjerë kjo, Alban, do kotë për të zjerë pak. Do që të bëhet pa kungulli transparent edhe të abulloj ajo. Do të bëhet transparent, për nuk e dija, kemi kone. Jo, jemi keq me kone. Do më thënë kemi dhe pak minut. Kemi dhe i maksimum një 5 minut. Po.
Do ta lejmë dhe do nxjerrim një lugë në një pjatë ta shikojmë. Po është i ngrëndshëm, nuk është se s'është ngrëndshëm. Ajo diskutohet. Por të mos harrojmë edhe faktin që alternativa jone përhershme, se duke qenë se jemi një program të drejtë për drejtë dhe ne gatuajmë live këtu, nuk ka xhirime etj etj dhe ndonjëherë nuk na mjafton koha për të mbaruar recetat. Dhe çfarë bëjmë ne? Siç bëjmë gjithmonë, fotot nga recetat i nxjerrim pra të përfunduara fare, originale, siç përfundojnë, i nxjerrim tek rrjetet tona sociale. Na gjeni në Facebook ABC-ja e mëngjesit, na gjeni në Instagram ABC-ja e mëngjesit. Dhe aty shikoni të përfunduara të gjitha recetat. Të hedhur një sy edhe shikoje. Si duket? E kemi ulur pak të gjëna, ta ngrejun pak? Tani? Kemi ulur jo temperaturën, kemi ulur zgarën. Zgarën po, duhet ta ngrejmë pak. Atëherë e bëjmë të veprimin. Ja. Ja vunë syset avull. Të angrejmë pak. Kujdes, Alban. Gjithë zgarën, pa merak. Kujdes, Alban. Me merak. Kujdes, Alban. Shumë. Ja dalim. Shkelqishëm. Dhe e vunë pak më sipër. Kishim ulur pak më... Se duhet marrë një lloj shtresë sipër. Edhe duhet jetë e kemi vendosur në tre nivellet. Cin tre nivellet? Në tre, edhe ventilim dhe poshtë, lartë. Ventilim, jo. Tani është ventilim. Në tresh, e ke vendosur? Po. Në... Me qënë se... është shumë okej. Okay. Po. Sigurisht që ne duham që dalë e bukur, se ajo e gatuar është, si që tha. Po. Qëfar do bësh këtë fundjavë? Që do gatuash? Së gatuash fare? Ku këtë fundjavë, Alban? Këtë fundjavë do përgatis tre recetat e javës tjetër. Të hënës, të martës dhe të mërkurës. Do na e thuash se çfarë ke në plan? Ose në ndonjë element të paktën, kështu na e bëj kështu si, na bëj pak zili. Ti bëj zili. Po. Ndonjë element, çfarë ke menduar? Ke menduar ndonjë element që do ta përdorësh? Byrek për shembull, ndonjë byrek? Jo, jo, byrek. Pse e thekë kështu? Si doli byreku dje? Shumë mirë doli, prandaj po ta përmendoj. Doli mirë. Më pëlqeu mua, i pëlqeu gjithë stafit, i pëlqeu edhe kolegëve të tjerë, etj. Po mirë. Po. Okay. Petulla? Petulla do, petulla bëjmë petulla. Po petulla me brum. Me brum. Si, po pse petullat pa brum bëhen atë? Jo, me brum, vetëm me brum. Jo, un kam menduar që një nga këto ditët e kësaj jave t'ju bëj kokoshka me karamel. Kokoshka? Po, me karamel. Okej. Okay. Do t'i bëjmë ato, dhe një ditë tjetër do bëjmë buk me kokoshka. Buk, po brënda ka kokoshka. Si buk me kokoshka? Bëhet buka me kokoshka? Po. Po ka dhe buk dhe kokoshka, apo janë vetëm kokoshka në formë buke? Brumin që do zë, brënda do fusë kokoshka dhe buk me kokoshka. Do t'i bëjmë. E lëm fare kokoshka dhe bëjmë të bukën me kokoshka. Po mire, bëjmë, po java ka gjitha të ditë. Kokoshkat janë, po një... Edhe kokoshkat me krem karameli janë të mira. Bëhen të kajo tava me këshu, me kupa. Hedhim kokoshkat atje, në base i bëjmë dhe këtu, për t'ja treguar anvisave, ose mund t'i marim dhe t'gatshme, edhe po mund t'i bëjmë dhe këtu, i bëjmë karameli, edhe i hedhim ke kupat, edhe i lëm të ftofen, edhe i marim, kemi ngrën nga ato kokoshkat me karamel ti? Jo, ne kemi ngrën kokoshka me krip, zakonisht. Jo, me karamel si hajmë fëmijët e vegjël, Alban, dhe me ngjyra. S'ke ngrën? Unë ta thash, unë edhe për rallat i ka pasur me ari, ti më thua mua kokoshka. Ne i sep. Do t'i sjedhim dhe do t'i bëjmë këto. Pa tjetër. Okay? Shiko, ora është e 5:07. Ja, kjo dhe pak do, Alban. Unë duhet ta nxjerë tavën. Do ta nxjerësh? Po mirë, do ta fusim prapë. Pa tjetër, ajo po gatuhet nërkohë është në proces gatimi, po duke qenë se është 5:07, unë nuk mund ta mbaj më gjatë. Harroj gjithmonë, që kam syzet. Ja të ke kemi. Ja të marrë këtë gjënë, Alba. Urdhra. Kjo nuk do edhe shumë. Ja, ja. Ma është sa po shonë tani në të moment. Për mua është gati, sepse... Mund të dojë edhe pak. Edhe pak, ja të marrë këtë ngjyrën si që është këto. Do më të bëhet pak e artë në këtë loj ngjyre. Pra, maksimumi që do të dojë kjo, unë jam i sigur që do t'i kute maksimumi 5 minuta. 5 dhe 7 minuta dhe do e keni të përfunduar. Dhe pasaj sigurisht do t'a lini të pushoj, do t'a lini të ftohet pak, dhe pasaj t'a prisni e t'a konsumoni. Se bërë shumë e mirë. Dersa unë këtu Alban, shiko si filloj të bëhet? Shiko si filloj të bëhet transparent? Ja. Do t'hedh pak. Bëjën edhe këtë glikon. Êshtë e mirë. Êshtë e thjesht.
është një ëmbëlsirë natyrale. Ja. Megjithatë, siç u thash, të përfunduara totalisht, do keni mundësi që të ndiqni në rrjetet tona sociale, në Instagram dhe në Facebook, se do ta hiqe të këtë. Hiqe. Që të më duket bukur bukur. Ku ne gjithmonë sjellim recetat. Florenca Lupshin Duart. Faleminderit. Faleminderit për gjitha recetat që ke sjell këtë javë dhe pa diskutim për recetat që do sjellësh javën tjetër. Dhe fundjavë të mbarë, Xhana. Faleminderit edhe juve, gjithashtu me familjen. Absolutisht. Faleminderit shumë. Mirë. Ç'do bëjmë tani? Do bëjmë një pauzë. Një pauzë të vogël publicitare, pastaj rikthehemi për të vijuar më tej me programin dhe intervista që kemi përgatitur vetëm pas pak.